E gjen vetën këtu. Exospect. Yeah, Soapy Records. 2000 sa dush. Thërë që pëndera ko gjamiri jom ka shkruj. Rana mos e bo, mos e bo se nuk shuj. Jom te për i shjet mrana dallim pi ftyrës. E kom qerën qështu se jom vet pi natyrës. Qa dush mon me thon, e kon dush mon me rejt. Po kush jom, e qa jom, kush mje e din kejte. Kon e kom dushmon mo, s'po m'intereson. Se të cili po kthej ke vjet, që shikon venon. E do të që po folin jam veç trillimet fmive. Se unë e kur njet nuk i kum folin në gjive. Ti mos u bë trime, këshë nuk e din. Se jam gjaj gjë përdo, sa ketë gjakin ja qenë hala. Nuk e një mirë, karakterin tem një me. Jam për qarshie, po nuk jam aerogram. Mas jam një për ty në që për ty e prish vetën. Po ta shi familjen gojt lo, sa ka për të një jetën. Nuk e t'hujt sa bedoj, mas ki kona mi pësu. Ti thu, që ta bedu, po qaj ka me ta lëshue. Qysh me nejtë të qetë, kur e ki zemrën plas. Kujt e dham nuk o makari që i thënë senet raste. Ku janë që ata cua që po m'knojnë një nulla për ta. Se m'vynën dijet se i kur ta lisi shpulla se marr. Nuk e het ati që shkel ku han. Këta njerëzit siguri ka t'i kthej ftyra kanë. Ka një herë i vjen pishmon për këtë mirë që i bën. Mos e prit prej armiku, prit e pi vllau ton. Se shtirë bo me gjithë njeri në ditën e sotit. Ti shok thuj që ati që i tutë vetë zotit. Tha atyne që s'janin e kur s'jem për unë. Kur mos në që dit nëse nesër ty të ngull. Se shumë let i merr vesh se ka një ki dosta veç ngull si për pare, ja ngull si për rosfa. Jeta e kësaj bote shpesh pi takti po qike. Jo ti po ta ngullke edhe pës pare si jepke. Sa ma larg atyre që ta këshyrin veç kuletën. Që me rana e intriga deri sot e kalu njetën. Ata që vin me zemër po vin veç për interes. Kur mos ja pafsha sy deri në ditën që vdes. Kjo që falna e që lutna, o veç zotit që i tutna. Tash po foli pi zemre, këtë kadale nuk po gutna. Kom qef ti me kuptu pikrisht ti që më ofendon. Cila është arsyeja që po shan edhe po m'ngon. A nështë ndon me zemër po ke hisi gabimisht. Ti me në që po merr fall, unë pe marr shumë seriozisht. Kur është një dushman, një tem se kum bo shok. Tash po foli për një me, e nuk pe lidhe me hip hop s'kan hatër. Ma ngupat mos mi që se kejti kalli. E nëse s'ngut si kur bie hatri zotit fali veç. Do po thënë ky bali shumë bajat nuk pe dëroj. E për ty në qa menoj, ma mirisht nuk po t'kallzoj. Se nashta mushësh men se një her i vogël je. I bjen pishmon si do do, bile edhe që ki let. Kjo muzik me këto lloj fjali, kjo jetë o për jetimet. Mirë fshia po shpalosen këtë me gzime e idhnime. Se më vnon kërkush që ma ngullë se së njoh po kujt. Po ja ja bukë shpesh ti ka t'ndorje shën. Nëse je qash burr, hajt ngule mos se zgat, ngule direkt në zemër. Ta bëj halal kas me kas veç, mos e ngull mos shprine. Se dhe djetë kum thon vllas, kum thon që ka për ty qash për mu vllas sa t'ka. Që ata t'këshijat nuk i pret prej atyre që i du. Se dashnia o diçka që na shtin për me jetu. Kjo bot o kalimtare bile shpesh herë kum thon afroj të mirë nga veti një kujtim të mirë me ja lon. Hey, unë jam guma jote që ju qim pi kësaj bote. Se si kur një lavire ko ka historia jote. Këta menojshin që për rej kur ju shajsha për para. Tash më shohin mirë se një me ju zhduk para ju. Kejt keni me lon, kejt peth nonës ju pafsha. E une kurasha hiq kur më së vrasha. Këta për fansa se lo, se kejt nuk po për pare. Po sa mungi vet, e dikon me t'bo idare. Ju garant se keni prit që kejt keni mërshit. Unë moti e kum thon, tash jam tu jet përsërit. Tash kapnu kejt valle ti qyr merre një mendim. Nëse ja shitni pantolla, provoni tekstil veç. Me be mu që pesh, me sha gold e gjin. Ti Charlie Chaplin t'lo, po ata tu në shpin. Po atë zhvillën e frim, me koncentrate. E hasi pom frite, e prej si patate. Me ta nguli joti ju, nuk po s'ka më shtirë. Unë me veç me thonë, hajtë se bëhet mirë. Këtë ata që ndojnë, hatri interesit. I përshëndet për zemrës, me gishtin e mesit. Me ta nguli joti ju, nuk po s'ka më shtirë. Unë me veç me thonë, hajtë se bëhet mirë. Këtë ata që ndojnë, hatri interesit. I përshëndet për zemrës, me gishtin e mesit.